Të ndëruar të lëshkues, ja ku takohemi sonte në emisionin Kolazhi Javor, ku si zakonisht edhe sot do të gjithsedhim për mbledhje nga emisionet të cilët janë realizuar gjatë javës. Sigurisht edhe këtë javë kishte shumë emisione dhe shumë tematika që janë trajtuar holësisht nga pjesëmarrësit në këto emisione. Ndjekim në vazhdim këto për mbledhje. Besimtari gëzohet kur realizon një punë që afron atë me Zotin e tij. Kur realizon një vepër që i mundson atij të arrijë suksese të kënaqshme për botën, për dynjan, për fen dhe për ahiretin. E gëzon gjithçka tjetër normalisht që e gëzon njeriu. Krijon familje, martohet, lind fëmijë, arrin një sukses, merr një dëshmi, kalon një stad me fjalë akademik apo shkollor. Të gjitha këto e gëzojnë. Patjetër që e gëzojnë. Por me fjalë vetvete, si më thanë, thelbi i gëzimit që vjen nga këtë çështje është me fjalë se të gjitha këto hapa dhe gjithë kjo veprimtari njeriu, pra besimtarit, i mundsojnë lartësimin e gradeve të tij tek Allahu i Madhëshëm dhe i mundsojnë atij dominimin e vetes vet dhe dominimin e dynjas, supremacin ndaj gjithë shkaje që e tërheq atë me forcën e vet gravitacionale nga rruga, si më thanë, për tek Allahu i Madhëshëm dhe tek shpërblimi i tij në botën tjetër. Të humbësh motivin e jetës, ose më drejt të humbësh, le të themi, synimin e jetës, finalitetin e jetës, koncept që ne trajtuam para një apo dy temash, do të thotë që ke humbur standardin real për të marrë gjërat. Jeta pa iman, pa jeta me iman, është, le të themi, lineare, e ka një finalitet. Jeta pa iman është rreth vicios. Jeta me iman është, filloj këtu, do mbaroj këtu. Unë jam lind, më ka sillo Allahu i Madhëshëm, gjatë kësaj rruge unë kam i qëllim, dhe finaliteti im është këtu, do shkoj ke shpërblimi i Zotit. Okay? Jeta pa iman është rreth vicios. Nuk e mos as fillimin, as destinacionin. Nuk e di as fillimin, as fundin. Ama për shembull, le të marrim në vitin. Vjen për shembull festat kombëtare. A tash i do gëzohemi. Pra gjatë gjithë vitit unë lëviz. Vjen festa kombëtare, do gëzohem. U gëzoj. Ikon festa kombëtare. Vazhdim prapë normalitetin. Po për fatikisht është monotonia. Do vi fundi i vitit, vit i ri. Do gëzohemi edhe aty. Do vjen prapë në punë. Bukur. Edhe këtë e bëjmë për vit. Kurse besimtari jo. Mu thotë jam këtu. Dhe çdo ditë e imja është farë, një afrim tek Zoti im. Ti besosh ka deri te Zoti, do të thotë, të dish fort dhe ti je shumë i sigurt se ka një Zot i cili e ka në menaxhim të plot këtë gjësi dhe asnjë gjë nuk ndodh pa dijen dhe pa urtësinë e tij. Dhe e dyta gjë, të mobilizohesh maksimalisht me gjithë kapacitetet që të ka dhënë Zoti në përgjigje të urdhrit të Zotit për të përballë me kaderin e Zotit sipas kënaqësisë së Zotit. Pra ti besosh caktimit Zotit, edhe njëherë, do thot që të besosh thellë, se asnjë gjë nuk mund të ndodhë në faqen e dhejut, pa lidhje për urdhën e ti. Edhe gjethja kur bie, të shimë vjeshtë, nga pema, Allahu i Madhëshëm e dije, se kur do bie, edhe sa presion ka ushtru era, mbi atë gjethe, për tra, edhe në qëfar forme ka për tra, sa centimeter vend ka për të pushtu, dhe sa ajer ka për të largu për tra aty, edhe sa do që ndërën bito, kur do kalbe dhe sa centimeter në to ka për tra. Zoti Gjellë Gjellalu hu, gjdo pejgamber që dërgoj, bërë që ajtë ketë e disa shokrë thi, që do t'i dihmonë ati në përqimin e këti mesajë. Dhe zakonisht, këta shokët e këti pejgamberi ishë njerët më të mirë dhe njerët më të devatë shumë në krasimet e thjerët. Kështu ishte edhe me Muhammedin sallallahu aleyhu sallam. Allahu Gjellu ala përzgjodhi që vula e pejgamberve, të jetë Muhammedi sallallahu alaihi sallam, njëri më i mirë, një kriesa më e dashën të këzotë gjellëvala, njëri më i devatë shumë që kështë e shketë në do njerën bëjë ftyrë në tokës, Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Dhe krasë kësaj, Allahu gjellëvala përzgjodhi për te, shokët besnik të cilët do të ndihmojnë dhe përkrahinat në udhëtimin e tij në kësaj bote. Nuk ka rrugë tekeve, nuk ka rrugë qefeve, me po është rrugë në shtrimi dhe për ullës për Allahu Gjellu Ala. Prandaj, na duhen shokët të zëllet e kanë të njëtën qëllim, edhe na duhen shokët të zëllet e ndjekën të njëtën rrugë që edhe ne ndjekën për të arritë këtë qëllim. Ha, shumë e bukur kjo. Kështu duhet me bo. Kështu duhet me bo. Dhe,
duhet të kemi shokë të sëllat. Në këtë qëllim, në këtë rrugë, ka një model. Një shëmbëltyr, që ndjekin, si mi a bunë këtë rrugë, si mes në këtë rrugë praktikisht. Aja është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, qëllimi është Allahu, rruga është Islami, nërsa modelin është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Me këto të rria, realisht mund të përcaktojmë shokët tanë, miqë tanë, që ne me të rrimë, jetojmë dhe veprojmë jetën e përditshme. Shikues nderuar, unë vazhdimisht thras, bëj apel, i bëj thirrje të gjithëve që parimin e këshillimit ta ngjallim mes vete. Ama si duhet më këshillu? Jo më në çmundi kur më përbuz. Jo në emër të këshillit më për hapt metat, jo kështu. Jo, ka forma të këshillimit të duhur që Islami në mënyrë perfekte ne i ka mësuar. Në mënyrë shumë të mrekullueshme ai ka mësuar Islami këto gjëra. Prandaj e kërkuash më që të këshillohemi. Unë e gaboj. Ndyshe më shetë ti prej anës tënde. Ndyshe shone vetën time. Mund të shë vetën shumë pozitiv. Jo, andaj të kam ty më këtë ke pa kështu mirë, pa kështu du në më. Pa ngarkesa, pa qëllime tjera, pa revanshim. Ka si kush ka njerë të këshillan, me e revanshu këshillin, pasi ti ke këshillu e me thonë që pa ti ga bane ta një të këshillon. Jo. Jo me kështu ngarkesa. Shumë pastër, shumë sinqertë, shumë mirë, pa ngarkesa. Kjo është shoqëria rrugës. Kjo është shoqëria bukur, Zoti na bëft që të kemi shokë të tillë. Po ne jemi kështu me ata të tjerët. Thot Allahu i madhruar, o ju që keni besuar, udhkurullaha dhikran kathira. Përmendni Allahun shumë. Përmendni Allahun shumë. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Dhe madhroni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, është Allahu ai i cili juve ju lavdëron dhe melaqet e tij në mënyrë që t'ju nxjerr juve nga errësira në dritë. Vërtet Allahu është i mëshirshëm dhe besimtarve. Kjo thirrje Allahu të madhruar na udhëzon dhe na urdhëron që të përmendim Allahun subhanahu wa ta'ala. Që të bëjmë dhikr. Fjalë këto që tregojnë besimin në njohshmërinë Allahut azza wajel, që shprehin monoteizmin, besimin në monoteizëm. Do të thonë që shprehin se vetëm Zoti duhet të adhurohet. Ai është i përkryer, është i përsosur, ai është patmet, ai meriton të falendërohet e kështu me radhë. Të fjalët më të dashur. Prandaj thot pejgamberi sam kelimetani, khafifatan ala lisan, thaqilatan ala mizan, habibatan ila rrahman. Subhanallahu wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Janë dy fjalë të cilat janë të lehta për gjuhën. Të rënda në peshore, kur do të matën veprat e njerëzve atë ditë që do dalin përpara Allahut subhanallahu teala. Dhe të dashura për Allahun. Do thonë janë të lehta për gjuhën, janë të rënda në peshore kur do të matën veprat. Dhe janë të dashura shumë për Allahun subhanahu wa taala. Ata janë subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Përmendja Allahun subhanahu wa taala dietarë thon se është kafshata e zemrës, e shpirtit. Nëse ne trupi ka nevojë për kafshata të ushqimit për të mbajtur, veten të gjallë, ekziston një kafshat që e mban shpirtin dhe zemrën të gjallë. Ajo është përmendja Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk mund të gjesh ndonjë vepër e cila e ushqen zemrën apo shpirtin në mënyrën më adekuate sa përmendja Allahut subhanahu wa taala. Mu për këtë Allahu i madhruar thotë ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dijeni se me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Dijeni se me përmendje, pse? Për arsye se ushqimi adekuat i shpirtit dhe i zemrës është përmendja Allahu subhanahu wa taala. Ka ndodhur më herët që tre burra, tre njerëz po ecin në mal. I zuri shiu dhe duke u munduar që të shpëtojnë shiut,
pan një shpellë dhe u futën në shpellë. Ndërkohë që pristin që shiut pushonte, rrëshqet një pjesë shkëmbi mbi hyrjen e shpellës dhe bllokon tërësisht. Do të thonë ata ikën prej shiut ran det kur i thonë, do të thonë përfunduan një situatë shumë të rëndë sa. Po ushtruan për të shpëtuar shiut, por se ishte fatale kjo zgjedhje. Ndërkohë që po mendonin për dal, tentuan, do të thonë kur kuptuan që shiu po shoj, tentuan që ta hapnin atë gurin ose atë pjesë në shkëmbë që kishte zënë në hyrjen e shpellës, mirë po ishte pamundur. Tentuan, e pan që ishte pamundur, do të thonë me fuqi njerëzore që të lëvizte. Atëherë duke menduar për zgjedhjen, than, pse mos t'i lutemi Zotit? I pari thot, o Allah, o Zotim, ti e di që filan natë, unë në kërkim të dhive u vonova, deri sa i sola në shpi dhe i mola dhitë, mirë po prindërit ishin gjumë, dhe unë e mora të enën e qumshtit, kam qëndruar te koka e prindërve, pa pirë unë, as gruaja as fëmijët, deri sa ata zgjohen, pinë ata, pastaj kemi pirë ne. I dyti bën dua dhe thot, o Allah, o Zotim, ti e di që unë fort e shihja filanën, një vajzë, thot e cila, do të thonë, kishte bërë shumë përshtypje. Ajo më tha, friksoj o Zotit edhe mos bëj asë një loj veprimi që nuk e ketë lejuar me kurorzim. Në atë moment unë kujtova madhështinë e Zotit, u qova, ja dhash florit dhe nuk bërë asgjë. O Allah, o Zot, ti e di që unë këta e kam bërë për ty. Atëherë i treti thot, o Allah, o Zot i him, ti e di që unë kam pas punë dhe merja vazhdimisht njerëz në punë. Më ndodhi një herë që marë një bari dhe e punësoj dhe dëmëthën përpara se të vinte koha që unë do t'jepja ati hakun e ti, a i ikën largohet. Dhe ky erdhi mas një kohë dhe tha, o filan, a e manë men që unë më qenë punëtor të këti? Tha, po. Tha, unë erdha të marë hakun tim, pra atë delën që në takon. Që takon. I thash, a e shek të kopejnë e madhe? Më tha, po. I thash, ky është haku jotë, sepse e delja jote ka lindur qingja, është shtuar. Më tha, mos u talë me mu, mos më ofendo. Nuk e beson të që... Dhe beson të një gjithë tjilë. Ta nuk po talën për e në tuat, merë dhe i këdhe u largua o Zot, pa lën asë gjë, pra i mori gjitha. O Allah o Zot, nëse ti e di që unë këte kam bërë, i sinqertë, për hirtë tëndë, për knajsin tënde, në aliro o Zot, hyrjen e kësaj shpele, thot profet e Islam, u lirua dhe patën mundësi të dalin dhe shpëtuan. Kanceri sot përbën shkakun e dytë të vdekshmërisë. Vendin e parë e zënë aksidentet cerebrovaskulare, do më të turin dhe zemës, hemoragjia, infarkti, këto janë. Dhe ato shkaktojnë vdekje. Por kanceri, përveç vdekshmërisë lartë që ka, ka dhe vuajtje. Nga momenti që nga doktori i semuri dëgjon fjalën kancer, kjo përbën një tronditje të madhe psikologjike për të dhe për të afërmit e tij, për të dashurit e tij. Sa ka raste që megjithse kanceri zbulohet rastësisht tek një semur, kalon një gjendje gripale, bën një radioskopi, del një hije në grafi, kancer, dhe i semuri nuk ndjen asgjë për kancerin, ka shqetësimet e gripës si ka të tjerët. Familjarët tani që e marrin vesh këtë diagnozë, të shqetësuar bën shumë problem për veten e tyre që futen në gjendje stresi, sa ndikojnë dhe ke i semuri i cili deri në këtë moment nuk di gjë. Në këto kushte lind nevoja që të flitet për kancerin, sepse nuk është bara sentencë vdekjes. Kanceri është si një sëmundje si gjithë të tjerat, e cila mund të kurohet. Pra ka një trajtim. Dhe ajo që është më kryesorja mund dhe të parandalohet. Fakti që kjo sëmundje vjen në rritje tregojnë që të dy faktorët kanë ndryshuar. Bashkëveprim. Ambienti në vetë themi që ka produkte toksike, ngrohja, këto që çlirohen, radiacioni ionizues, gjithë këto përbin faktorët e jashtëm. Ndërsa nga ana e faktorëve të brendshëm, është stresi që e shoqëron njeriu, është mënyra e ushqyerjes së njerëzit. Sot ushqimet nuk kanë atë vlerë ushqimore që kishin tani. Ushqimet jo nuk janë bio të popullit, po janë ushqime më përpunuara tani, ushqime të konservuara. Vetë përdorimi këtyre herbicideve e elementëve të tjerë e kanë ulur efektin e tyre. Tek një njerëz që pi duhanin, në fillim ndodh ndryshimi i epitelit
dhe formohet bronkiti kronik, dhe pasaj këto mund bën metaplazin për të kthyrë në qeliza kanceroze. Po mund zhvillohen. Kjo është provuar në mënyrë jo normale. Pra, prandaj dhe është barazuar, por më të shpesht ndanë janë ca janë të lidhura dhe me seksin dhe me moshën. Për shkak të kancerit gjirit është më shpesht tek femrat, pa harruar që dhe tek meshkujt po shumë i rrallë. Pra ka dhe tek meshkujt. Dhe tek meshkujt. Kanceri i prostatës, kuptohet që është tek meshkujt sepse meshkujt kanë prostatën. Ndërsa kanceri i kolonit për shembull, pothuajse po barazohet sepse është lidhur me mënyrën e ushqyerjes. Kanceri i zonës trash për audiencën. Po. Po kështu mosha. Disa kancer për shembull shumë të shpesh ke fëmijët, siç është leukemia, tumore të trurit. Janë më të shprehura tek mosha e re. Ndërsa tek të rriturit që vinë me moshën pasaj, pothuajse limfomat dhe leukemit janë të moshës prapë, por që ndryshojnë nga mosha e re që janë më të shpeshta, sepse ka zhvillim të shpejt. Pejgamberi alayhiselam edhe një herë e bëri një koment dhe u tha shokëve të tij, "Fështeni bul khamra, shmangjuni dhe largoni prej venës dhe alkoholit." فإنها والله لا يجتمع الإيمان وإدمان الخمر إلا لا يوشك أن يخرج أحدهما صاحبه بيغامبر عليه السلام مباستا كورا دنيره بري ثيريا ثا شمانجوني ده لارغوني الكهولي دزفانس ثا والله نوك ندوذ چه ننية زامر تبهن باشك اذا إيماني اذا كونسوميمي اي واشدوشم اي فانس ثا نيونا اي لارغون تيترن نتصد نوك كافند پر تدويات نزامرن اي نية besimtari. Është më rëndësi se Islami e ka bë haram çdo pije e cila përmban në vete elementin e dehjes, ajo konsiderohet haram. Do të thotë çdo pije që përmban në vete elementin e dehjes të de, atëherë ajo e merr statusin e venës apo të pijeve alkoolike, pavarësisht si e ka emrin ajo dhe si duket ajo. Një çështje tjetër është se Islami po ashtu ka një standard dhe një kriter ku thuhet se çdo pije alkoolike, nëse të de përdorimi i saj qoftë pak apo shumë, është haram. Edhe një herë po e përsëriti këtë kriter dhe këtë standard shumë më rëndësi, nga se ndonjëherë njerëzit edhe mund të kenë dilema, edhe mund të ketë edhe hutin mesin e njerëzve ku bëhet një propagandë qëllimkeqe ku thuhet se nëse alkoholi konsumohet pak nuk është haram, mirë po nëse teprohet është haram, atëherë kjo dilemë dhe ky dyshim i cili nuk qëndron bie dhe nuk qëndron me vet faktin ku pejgamberi alayhiselam thot çdo pije e cila të de përdorimi i saj pak apo shumë është haram. Në situata kur jemi në momente të tilla, kur jemi në gjendje dhe në situata dhe në momente të tilla kur ne po ezojmë, na ofron vetëm dy mundësi. Ne nuk duhet të nxitojmë, nuk duhet të ngutemi, edhe duhet të bëjmë përpjekje në qetësi të shohim se a më zvall ka edhe një situatë të tretë. Zakonisht jeta neve na dëshmon dhe na fakton, na tregon se çdo herë pothuajse ka edhe një situatë të tretë. Mirë, po vetëm kërkohet që të lirohemi dhe të qetësohemi emocionalisht, të lirohemi nga presioni që mund ta përjetojmë për momentin dhe pastaj në qetësi të shiqojmë një alternativë dhe një rrugë të tretë që të mos bëhemi të robruar përballë dy mundësive dhe alternativave që situata, momenti neve na afron. Janë dy lutje të njohura në të njëjtën kohë dhe tepër të rëndësishme nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra çfarë thonte ai kur dilte nga shtëpia. Lutja e parë që është akoma më e njohur dhe më e thjeshtë është lutja ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte kur dilte: Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Me emrin Allahut po dal, pra me bismillah. Ju mbështeta Allahut në këtë dalje. Nuk u mjaftua me bismillah në dalje. Por po dal me emrin e Zotit dhe te ky Zot jam mbështetur në daljen time tani nga shtëpia. Pastaj thot: "Wala haula wala quwata illa billah." Nuk kam mund dhe as fuqi vetëm se prej Allahut.
nëse ka një mund që mund të më jap edhe mundësi të ndryshme, ashtu dhe forcë që mund të më vi, ajo vjen vetëm nga Allahu subhanahu wa taala. Kjo është lutja e parë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lutja e dytë është më specifike, është më e vështirë për të mësuar përmendësh, por është shumë e rëndësishme. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur dilte thonte: Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udall. O Allah, o Zoti im, unë të kërkoj mbrojtje, të kërkoj ndim, të më ruash mua, mos të humb, as mos humb dikë tjetër. Që do të thot në Shqip, o Allah, o Zoti im, tani që jam duke dalë pra nga shtëpia, bëj të mundur që mos të jem humbës për të tjerët, pra mos bëhem shkak që tjerët të shkojnë në humbje në përmjet meje. As unë të humbë në përmjet dikujt. Pra as unë mos u bëj kesh të njerëzve të tjerë që ata të humbin prej meje dhe as ata mos kenë mundësi që të më humbin mua. Pasaj thot, au e zille, au u zel, ose që unë të bëj që të tjerët të rëshkasin, apo të tjerët të kenë mundësi të më bëjnë mua të rëshkasë. Shumë detajuar dhe më thënë lutja. Au adhlime, au udhlem, tani dhe më thënë më e qartë. Dhe o Allah të kërkoj ndim të më bësh të mundur mua të ruhem nga zulumi. Mos të bëj zulum të tjerve, por asë të tjerët mos jam mundëso të më bëjnë zulum mua. Pasaj në fund fare, e lidhë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e mbyllë dhe më thënë, kërë thotë, au edhille, au udhel, ose të jem shkak unë që të poshtëroj dhe nënçmoj të tjerët, apo të kenë mundësi të tjerët të më nënçmojnë dhe të më poshtërojnë mua. Këto janë dy lutjet më të njohurat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pa dyshim se Zoti i plotfuqishëm, nena ka krijuar të barabart në kuptimin e fjales të gjithë jemi krijesa të ti, dhe roli gjinor që mund të kemi në shoqëri që mund të ndryshoj, sikurse edhe roli në familje, pra që nuk bazohet në baza gjinore, por bazohet në renditje ose organizim të familjes që mund të dalloj, pra nuk është si djali si baba, ani pse dhët janë meshkuj. Atëherë, kjo nuk bënd të thuhet në asë një mënyrë se ajo është njëra pjesë pra e shështisë është e diskriminuar. Shkelja e të drejtave të grave ndodhë në format të ndryshme, në mënyrat të ndryshme dhe kjo nuk ka të ndalë. Unë këthem se vetëm gruja mund të jetë diskriminuar, shumë kategoritë të shështisë mund të jenë të diskriminuar, por me gjithatë si e tilë ka vend akoma që ajo të jetë në pozitën që ja ka dhënë Islami. E nga njëherë është e diskriminuar, disa do të quajnë ndoshta pozitivisht, pra që është dalin nga bota e saj. Në emër të favorizimit të skajshëm të saj, pra mund të ketë edhe kësi diskriminimi që atë në fund të jetës saj, ajo do të jetë e palumtur. Pra, krahasoni, gratë të cilat nuk gjenë hapsin kohore për të qenë familjare, për të qenë grua, bashkëshortë, për qenë pastaj nën, përshka këtë angazhimeve të saja, qofshin ato sportive, qofshin ato kulturore, qofshin ato politike, dhe një grua tjetër, një bashkëmoshatare e saj, e cila, ndoshta këtu i ka lënë anash, për kundër aftësive dhe talente që mund t'i ketë pas, dhe e ka shiku vetën nga këndi i këtyre që përmenda, pra të bëhet nën. Në fundin e jetës, cila është më krenare për të arriturat e saj. Kemi shumë mangësi në ato shprehje që i promovojmë dhe të mbetojmë për to, se që shprehja demokraci. Në ditët e sotme të shikohet një vajzë me shamise a duhet të shkollohet apo jo, kjo është primitivizëm në demokraci. Në ditët e sotme të thuhet se kjo vajzë i kishte pojenet e mirë, kishte notën mesatare të lartë, kishte të arriturat të sukseshme dhe të kënaqshme për të arritur këtë vend të punës, por ishte me shami dhe këtë nuk mund të bëjmë, atër këtu kemi të bëjmë dhe është nëse e qartë se brenda shprejhjeve liri dhe demokraci kemi një luft që quhet luft për fe. Atër ti e lufton pjestar në fest, nuk dëshiron që aj me fen e ti të jetë i barabartë. Pra ti dëshiron që të tjerë të jenë njësoj, një sharë, njerëzit kanë të drejtë të zgjedhin dhe as më tepër kur për gruan muslimane shamia nuk është dëshirë e saj. As nuk është vullnet që ajo të dallohet prej të tjerat ose të duket më bukur, por është detyrë fetare.
shkolla e Imam Buharis, shkolla e Imam Buharis rahimullah, shkolla e Imam Malikut rahimullah, shkolla e Imam Shafiut rahimullah dhe shkolla e Imam Ahmed ibn Hanbalit rahimullah. Këto katër shkolla mbeten shkolla, domthon juridike të pranuara që muslimanët pastaj i ndoqën shekull pas shekull, gjenerat pas gjenerate. Shkolla e parë nga këto ishte shkolla e Imam Buharis rahimullah, e njohur si shkolla hanefite, e pastaj vazhduan shkollat e tjera. Dhe qëllimi ishte domthon që muslimanëve tu lehtësohet kuptimi i fesë. Të nxirin dispozitat duhura për gjitha ato çështje që muslimanët kanë nevojë. Andaj edhe në një përkufizim të fikut thuhet atje shkurtimisht po e them, domthon është nxjerrja ose njohja e dispozitave të fesë duke u shërbyer me argument e detajzuar të shariatit. Medhebet, vëndëruar, kanë qenë shkak për ta largu kaosin. Që jo çdo kur thotën në fe, dha thot për këtë fe. Andaj edhe Ibn Recepi, rahimullah, në nganxon se njëri Ibn Temis rahimullah, e ka një fletushk ku flet se është obligative për çdo musliman me ndjek një nga 14 hebet. Ka kështu fletushk. Mirë po, që nuk kupton se ai e ka përshtim të njëkët me hebi dhe të largohet nga Kurani. Jo kështu amta. Mirë po, ai ku ne di ka pa një kaos. Që ka rreziku të rënohet feja. Të futën fe interpretime që s'kan bëjmë me të. Njëri ka marrë Koranin pa mjetet, pa përgatitjet e duhura, ky ajeti ka këtë kuptimin. Shikoj këtë hadith e thotë, e ka kanë shkaluar të gjitha fazat. Dhe për ti kursyer mos më nga ky kas, për të garantuar një rend dhe një mbarvojtje të duhur të punëve tek muslimanët, e ka shkuar këtë. Omer që medhebi është një pasuri dhe duhet që çdo njeri që don me e formu vetën e tij në aspektin akademik dhe shkencor të islamit e ka të domosdoshme ta fillon rrugtimin e tij të këtij formimi për mëdhëmet. Kurrë që e fillon ndryshe nuk garanton nuk mund formohet duke anash nuk garanton formim të duhur, absolutisht. Përkund ndoshta është ai rrezikuar pastaj nga keq interpretime sepse kish më këto referenca historike dhe të mëdha. Dhe unë mendoj që njerëzit pasham kanë kanë qasje të gabuar ndaj fjalës të disa dietarëve. Pra ka pas dietarë të cilët kanë thuar se njerëzit lirojnë nga mëdhëbi. Dhe ta dikin në rrugën e drejtë. Ka kështu ulema. Mirë po, nuk kanë qenë të armiqtë të mëdhëbit. As nuk kanë ftuar ata që të rënohet mëdhëbi. Ata kanë ftuar të rënohet fanatizmi. Prindrit, apo edhe njëri prej tyre, nuk lëshojnë certifikat për fëmijën e tyre. Mirë po, është një realitet që ata, edhe pse formalisht nuk e bojnë një gjatë tilë, pa dyshim që ata janë më të thirurit edhe, mund themi, edhe më legjitimat që të dëshmojnë për një person se ai është fëmi i mirë. Për arsye se kotë mundet dikush prej largë të insistoj për të vlerësuar dike. Kush do të qoftë, ai deri sa prindrit e ti e njohin ndryshe. Pra, si fëmi e kam për qëllim individin në relacion me prindrit e vetë, është vetëm ashtu si e njohin prindrit e ti dhe asesi nuk mund të jetë ndryshe. Madhështia e prindit qëndron në tolerancën edhe zemërgjersin, po edhe dhemshurin e dashurin dhe i fëmijëve të vetë. Madhështia e burit qëndron gjithashtu në tolerancën edhe mirëkuptimin ndaj gruas vet. E kenja e përsi, mbase njeriu në situata të caktuara, po mendoj fiziku i tij i ia lejon që të ushtrojë edhe dhunë, mirë, po është kjo madhështi? Jo, unë mendoj se kjo është poshtërsia më e madhe. Do të thonë e përsin fizike, ta shfrytëzoj ose ta keq përdor njeriu thjesht për të dhunuar një krijesë të dobët, unë mendoj se kjo është poshtërsi, edhe për këtë arsye është thonë ato, është fjala për gratë, bashkëshortet, i nderon ai që është fisnik dhe i nënçmon ai që është i poshtër. Do thonë, madhështia e burrit qëndron pikrisht në nderin dhe trajtimin dinjitoz që i ia bën gruas së vet, edhe e kundërta, poshtërsia qëndron në poshtrimin dhe nënçmimin e gruas thjesht vetëm sepse po mundet. Atmosfera brenda shtëpisë apo atmosfera brenda familjes duhet të ruhet ngrohtësia e saj me fanatizëm. Edhe duhet të mos lejohet në asnjë mënyrë që ajo të destabilizohet.
për arsye se ajo është via e fundit e mbrojtjes e secilit njeri. Po mendoj e secilit njeri kur nuk e kam për qëllim individin, për arsye se sikurse e dimi individi edhe nuk mund të mbijetoj i pavarur, i vetmuar në këtë botë. E kam përmend disa herë Ademin alayhiselam, Allahu e krijoi dhe e vendosi që të jetojë në xhennet, mirë po ai prapë, si më thon, ndjehej keq. Nuk arrinte të shijon të gjithë ato mirësi mbase vetë, as edhe nuk e dinte se çka po i mungon, mirë po Allahu e ditë se i mungon dikush i cili ka me e plotësua, ndaj ja krijoi edhe bashkëshortën dhe ja mundsoi që të jetojnë në familje. Familja pra është një gjë shumë e rëndësishme, dhe atmosfera e ngrohtësia e familjes duhet të ruhet shumë. Fillimisht ajo që i bashkon njerëzit është qëndrimi i tyre krijesa. Dhe mëshira e kërkuar, dashuria e kërkuar si një detyrim njerëzor buron pikërisht nga qëndrimi i tyre njerëz. Se si kultivohet kjo mëshirë, kjo dashuri pastaj, këtu hyn besimin në Zotin subhanahu wa taala. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam na flet rreth mëshirës dhe thot: Irhamu men fil ardi yerhamkum men fis sama. Arrahimuna yerhamuhumur Rahman, irhamu men fil ardi yerhamukum men fis sama. Mëshiruesit i mëshiron i gjithë mëshirshmi Allahu. Mëshirojni ata të cilët ndodhen në tokë, ju mëshiroj Allahu subhanahu wa taala, i cili ndodhet mbi shtat palqijej. Ashtu sikur se ishte i dërguar i Zotit alayhi salatu wassalam me shokët e tij, ashtu sikur se i ushqente ai shokët e tij, ashtu sikur se i mësonte ai shokët e tij, ashtu sikur se na mësonte edhe neve na përcjell të tilla urdhra, domethën deri dhe për ditët e sotme, ashtu duhet jemi dhe ne. Mëshira është diçka e kërkuar. Mëshironi të gjitha gjallësat që janë në tokë, ti mëshiroj Zotin xhel xhelalu që ndodhet mbi shtat palqije. Kjo do të thotë që njeriu duhet të punojë për këtë mëshirë, ashtu sikur se është mëshira midis prindërve, pra prindër fëmijë, diçka e detyrueshme, diçka e cila lind si pa ndjer njeriu, kështu duhet ta kultivojë dhe mëshirën për krijesat e tjera të Zotit. Pra jo thjesht një mishërim, domethënë, që njeriu flet nga ana dhe mëshurisë dhe vetëm kaq, por një detyrim njerëzor. Pra një detyrim njerëzor. Pra kur e ndihmon dikën, ti këtë fillimisht e bën për veten tënde. Thotë i dërguari i Zotit alayhi salatu wassalam: "El arwah junudun mujannada." Thotë shpirtrat janë sikurse ushtarët të rënditur fort mirë. "Fama ta'arafa minha talaf." Ata që në takimin e tyre të parë kanë një pëlqim me njëri tjetrin, ata ashtu do e vazhdojnë të njohin e tyre. O ma të na karamin hehtelef, dhe ata që në takimin e tyre të parë, të më thënë, do të kenë grindje, nuk do të kenë përshtypjet mira, ashtu dhe do të vazhdoj. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë që njeriu gjithmonë, paraqitja njeriut, sjellja njeriut, vepra njeriut, fjala njeriut, pikë së pari duhet tjetë e mirë sepse ashtu e kërkon Zotin për ta kënaqur Zotin subhanahu wa taala. Pikë së dyti për të kënaqur vetë veten tënde. Ti me sjelljen tënde të mirë ti formon karakterin tënd, formon veten tënde, ndihmon shoqërinë në cilën ti jeton dhe jo vetëm që po i bën mirë dikujt. Dhe e treta, që është akoma dhe më kryesore, ti jep një mësim, mesazhin se si duhet të jemi. Kemi dy tipe intelektualesh. Intelektual që flasin me heshtjen e tyre, intelektual që flasin me zërin e tyre. Ka figura të mëdha në dimensione të ndryshme të intelektit që mund të jenë poet për shembull, mund të jenë shkrimtar, mund të jenë artist. Shpeshherë këta flasin përmes veprës, pra i përkushtojnë veprës tyre, që ka pa diskutim nevojë për intelektin. Ka intelektual të tjerë të cilët përveç veprës përpiqen të dalin shoqërisë përpara në ballë dhe për t'i dhënë një orientim, për t'i dhënë shoqërisë një drejtim. Natyrisht që dikush mund thotë që ore, pse mendon ti që shoqëria ka nevojë për këtë drejtim që ti thua? Ky është një diskutim shumë i gjatë. Intelektuali në përgjithësi është ai njeri i cili përkushtohet një sistemi vlerash.
Një nga tiparet e intelektualit është njeri që thith shumë informacion, thith shumë dije, pra kupton jo vetëm gjërat e përjetshme, pra gjërat e mëdha, jo vetëm nga muzika klasike, nga piktura, nga letërsia klasike, apo nga problemet e mëdha të njerëzimit, nga problemet metafizike, por di edhe ngjarjet që ndodhin përdit. Pra intelektuali është ai njeri që mban sy të hapur, edhe në largësi, edhe në afërsi. Unë jam i, do me thënë, si tuash, më shqetson maksimalisht fakti që njerëzit, duke qënë që janë tërhequr nga mardhënja me dijen vetë, pra nuk marrin dije vetë, janë tërhequr dhe nga mardhënja me intelektin, sepse me një fjalë thonë që në Shqipëri s'ka intelektual. Do me thënë, kaq. Duke qënë se atë shofim, pra. Kaq është diskursi. Do me thënë, në qëfë se njeri u i thjeshtë, thotë, që në Shqipëri nuk ka elita mendore, nuk ka mentar, pra njerëz të cilët kanë mend dhe ja vlen të ndiqen, atëherë fiket. Me thënë të vërtetën, për mua interesi është interesant. Në nuk e quaj interesin si jo legjitim. Përkundrazi, e quaj shumë legjitim, e quaj të drejtë. Të kesh interes është gjë pozitive. Unë shpeshherë, duke qenë i detyruar të bashkëpunoj, si thuash, me shumë njerëz, të cilët vetëm për shkak të kahut angazhohen publikisht, kam thënë që duhet themi faleminderit edhe për këtë, do më dhe për shkak se ka një mos angazhim total, dhe kur del në një që pak të mbron interesin e ti, punë e ti, do më dhe nuk duhet ta gjykoj për keq, se si jam shumë pjetri, po përpiqem që të konvergoj, pra të gjej atë që quhet sinergji, të bashkoj energjitë të tjerëve, sepse është pak e vështirë që të përjashtosh interesin a shoqëria, fundit se cili ka interesin e vetë. Thirrja fillim ishtë thirrja e Salihut a.s. sikur se thirrja të gjithë pejgamberve ishte në një shmëri në Allah të Zogjel, në njuhin e tina dhe në adhurimin e tinjë të vetëm. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, kale ja kaum i ubudullaha, ma lakum min ilahin gajru. Salihu i tha, o popullem, adhurajni Allah në Zogjel dhe dijeni se nuk ka kush që meriton me të drejt adhurim posa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe e tregoj shkakun pse meriton Allahu azza wa jalla të adhurohet dhe nuk meritojn idhujt që të adhurohen. Tha huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilay. Fat sepse Allahun duhet ta njihni dhe ta adhuroni dhe ta besoni sepse ai është që ju ka kriju juve nga toka. Edhe ju ka bërë që të jetonin te dhe ta zhvilloni atë. Do të thot Allahu azza wa jalla është ai që ju ka kriju dhe ai është që ju përjap mirësi dhe dhunti që ju të jetoni dhe të zhvilloni tokën. I thanë, o Salih, kad kun të fina mërgjuën kabla hadha. Ti, ke qenë njëri që na shumë kemi shpresu të këte. Kemi shpresu që kemi qenë i pari jonë, që kemi na udhëzu ka të mirat si pas tyne, që kemi na pri neve, deri sa nuk erdhe me qëto fjallë që a i duke i thonë tash. Deri tash na kemi shpresu në ty, kemi majt ymët në ty, tash e tutje peshohim se pas kemi shpresu së koti, thot sepse ti po dënë me në largun edhe nga adhurimi i atyre që i adhurun babalarët ton. Po dënë me në largun edhe nga adhurimi i atyre që i adhurun babalarët ton. Wa inna lefi shekki mimma të duuna i lejhi muribë. A dhe kërën që ka po në thretin, këtë adhurimin e ati zotit tënë, një shumë kemi dyshime, se ti nështë ta se ki heqë për ima. Një shumë dyshojmë në atë zotin tënë që ti po pretendën se është shumë ofër dhe i pranën lutjet. Për këtë qka, kështu e pritën thirjen e Salihut a.s. populli ti. Pasi që e vrajtën dhe e mbëtën e devën, këta bënen planin e dyqë dhe u mundun të realizojnë, a jeshte që ti bojnë atentat dhe të vrasin edhe Salihun alaihi salatu wassalam. Thotë Allahu azza wa jall, qalu taqasamu billahi lanubayitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyi. Thotë umbledhen pasi që realizuan planin e parë, umbledhen të gjithë dhe u betuan. Tash kemi me shku, kemi me hyrë shtëpit Salihut në mramje natën dhe kemi me vrar atë dhe familjen e tij. Pastaj kur të gdhihim mëngjes, kemi me thonën familjarëve, fisit të Salihut, se ne nuk e dim se kush e ka bërë këtë veprim.
edhe ne jemi të, të sinqert, ne jemi duke e thonë të, të drejtën dhe të vërtetën, por Allahu Azza wa Jall nuk ua mundsoi atyre që Salihut alayhi salatu wasalam t'i bënin dëm, as ati e as familjes së tij alayhi salatu wasalam. E pra shikues të nderuar, ndoqëm së bashku të gjitha përmbledhjet nga të gjitha emisionet të cilët janë realizuar gjatë javës këtu në PIS TV. Ne ju falenderojmë shumë që ishit me këtë emision, takohemi emisioneve të tjera deri atëherë, mirëmbëçi.